Kemi, unë jam një koala. Me koalat jetojnë këtu, në një pjesë të Australisë, dhe duhet ju tregoj juve. Oh, më falni. Ajo se çfarë po thoja, ishte se ne koalat kemi shije të ndryshme tek ushqimet, sipas mënyrës ku ne jetojmë në Australi. Për ata që jetojnë këtu, si puna ime, kemi qime më të trasha, sepse dimri tek ne është shumë i fortë, sesa për ata që jetojnë këtu sipër. Ne koalat rrim gjithkohën në përpem, sepse ky është vendi ku ne jetojmë. Por është edhe vendi ku ne hamë. Në fakt gjethet dhe fruta që pemët kanë është gjëja e vetme që ne hamë. Kjo është e gjitha. Shikoni të gjithë këtë, çfarë mendoni për këtë trazënia? Ato më ndihmojnë të ngjitem në pemë lehtësisht dhe kemi dy thonjë në secilin gisht, e cila na ndihmon që të kapim ushqimin. Oh, më falni. A ju atregova që ne ngrihemi natën dhe flem gjithë ditën? Disa njerëz thonë që ne jemi përtac, por ka një arsye që ne jemi kaq të relaksuar, sepse pemët tona lanë lëm vetëm ato gjëra që ne ham. Ne nuk marrim edhe aq energji. Kështu ne na duhet që të flem 18 orë në ditë. Këto janë shokët e mi koala që më thonë të mos bëj zhurmë. Më duket që po i shqetësoj ata. Zhurmat si këto janë mënyra se si komunikoj. Oh, çfarë po bëj unë? Oh, po flie gjumë.